Sigurisht që pak ditë më përpara edhe portalet fillojnë dhe shkruajnë. Flori hyn politikës. Un kam gjetur një qetësi të madhe duke hequr gjithë portalet nga qarkullimi duke mos lejuar as Google-in as celularin të minxhirit sepse normalisht. Po subscribe-in. Jo, subscribe jo, jo, po të dilin vetë të sponsorët. Dhe kam gjetur qetësinë në këtë pjesë sepse çdo lloj gjëje që të bësh tu, normalisht ata do e shesin titullin ashtu siç duan ata. Qëllimin që duan ata. Kështu që njerëzit është e rëndësishme që ne të themi që të gjithë e dim se ç'a nuk shkon me këtë vend. Nuk ka nevojë t'ia themi ne ç'a nuk shkon. Dallimi i kësaj lëvizje është që kemi pas një analizë të gjatë kemi dalë që katër pika janë shumë të rëndësishme për të filluar demokratizimin e vendit. Po. Dhe ne urojmë shumë që ta bëj kjo qeveri që është. Urojmë shumë ta bëjmë a ka mundësi ta bëjnë që sot? Okej. Okay. Nëse bëhen këto gjëra fillon demokratizimi i vendit së pashmangur, pra hapet ajo valvula. Cila janë katër pikat? Njëra nga pikat është referendumi kushtetues, në mënyrë që qofse nëse vendoset që ke shtëpia jote, gjithë pallati i lagja jote, do shërbe, do bëhet lulishte me emrin e dikujt. Po. Se ka dizenjuar arkitekti italian Luciano Tartarella apo ja Foscot kështu do. Dhe ju të ngrini si banorë dhe të thoni bëni një referendum që ne s'duam që kjo gjë të prishet. Në momentin që ne jemi, ju s'keni asnjë lloj funksioni. Vetëm një gjë mund të bëni ju, është mbas 4 vitesh mos ta votoni. Një lloj vetvendosje. Absolutisht. E para, e dyta është vota e emigrantëve, që është zakonisht e rëndësishme, sepse ne i marrim atyre gjithë ato kushtimin që ata sjellin,